Përshëndetje zonja dhe zotrinj, takomi prapë në Klik Plus në këtë edicion të drejtë për drejtë në televizionin 21. Sonte do të flasim për parimet, për kuadrat dhe për reformat që janë premtuar atë shumë nga përbërja apo shumica re parlamentare, nga mandatari dhe nga gjithë liderët e subjekteve politike që do të formojnë qeverinë e ardhshme. Në ato parime se si do bazohet dhe se a duhet të marrë përgjegjësinë apo llogaridhënia është vetëm një temë e cila ekziston si etilli nocion, dhe ka vërtet llogaridhënie teknike. Për këtë, sante do diskutojmë me panelin ton, kemi profesor Ishën Bej Sarifi, profesor Ishën Mirë Sejrë, faleminderit shumë. Kemi zëtërin Imer Selmani, Zëtë Selmani, faleminderit gjithë më këna citë jemi bashkë, dhe mikon tom, Visarin, Sara Demi, është pratë me njeve, Visar, faleminderit shumë, Mirë Sejrë. Profesor Ishën, do njësime juve logaridhënja, ku mbeti nga gjitha jo që shohem, nga e ajnë taj përgjakshme, si që kemi cilësu në media, dhe marë parasysh të rastet e reja të cilë tash i kemi nga prokuroria publike speciale, ku flitet drejt për përfshirë në kreut të vëmëror dokumentues në trukimin dhe në keshpërdorimin e fondeve publike dhe keshpërdorimin dhe tyre rezultate. Unë mendoj se kjo pikërisht do tjetë qëllimi kryesor i vendosjes së një reforme në këtë shtet, për shkak se nuk mund ta paramendoj një reformë të vërtetë të mënyrës së qeverisjes së shtetit përveç se me anë të vendosjes së parimit të llogaridhënies dhe të bartjes së përgjegjësisë për krimet e bëra. Në qoftë se një gjë e tillë nuk vendoset, atëherë është e kohë që të flasim për shtetin e së drejtës dhe për sundimin e ligjit në përgjithësi, për shkak se ajo që kemi parë deri tani ka qenë jo një standard i dyfisht, po një standard i shumë fisht në kuptimin e bartjes së përgjegjësisë. Zakonisht kemi parë që përgjegjësia të bartet për krime të vogla, ndonjëherë edhe triviale, ndërsa të mos bartet për ato që janë krimet kruciale dhe veprat penale të rënda në këtë shtet, veçanërisht kur ato kryhen nga njerëz që janë pushtetar të lartë. Mendoj që ka ardhur koha që një gjë e tillë t'i jepet fund dhe një herë përgjithmonë të vendoset ai parimi i përgjegjësisë penale që është parimi bazë i çdo demokracie dhe i sundimit të ligjit në përgjithësi. Zoti Selmani. Llogaridhënia është davull e dyfisht, llogaridhënia politike dhe llogaridhënia juridike. Llogaridhënia politike vjen nga votat ose mos votimet nga vetë qytetarët, votuesit. Dhe atë shohëm në çdo cikël zgjedhor pak a shumë, ndonjëherë vonon, por paraqitet. Edhe aty jepet llogari, sa i takon kësaj parës politike. Sa i takon dytës llogaridhënies juridike, mendoj se është një shans shumë e mirë për vendin, për Republikën e Maqedonisë, që të pastroj me të kaluarën edhe me të tashmen, përshkak se kemi një sistem totalisht të kalbur juridik nga mbrenda. Ajo pa edhe nga sot, nga vendimi i lirimit ose i burgosjes dënimit me kusht nga gjitha ta personat të cilët vandalizuan institucionit më të lartë qytetëror, rrahën gazetar, deputet, patentim për vrasje dhe paramendoni ata u dënuan vetëm me nga disa muaj, me kusht, me burg dhe me një vërejtje që mos të apërsirisin të njëjtën për një periudh disa mujor ose një vit. Kurse vetëm 2 vjetë më herët ose 3 vite më herët, kishim një situatë nga i njëjti institucion, nga i njëjti gjyq, kishim një situatë krejtësisht tjetër. Për disa xhama të thyera të gjyqit u dënuan nga 2 vjet e gjys qytetarët shqiptarë të cilët protestuan për rastin Monstra, rast i cili tani më e ka edhe verdiktin, ti themi, nga shumë burimis, është një rast i montuar, rast i cili duhet zbardhur nga prokuroria speciale dhe rast i cili duhet zbardhur është një ndër prioritetet edhe të qeverisjes së ardhshme. Ashtu që, kur flasim për, ti themi, transparencë juridike dhe dënimet ose një zbardhje juridike, mendoj se për Maqedoninë ka shumë punë, për vendin ka shumë punë, për qeverinë e ardhshme, për vosë që duhet të plotësoj gjithë ato rekomandimet të pribes, duhet të bëjë një spastrim edhe personal, të kuadrove personale, për shkak se shumë nga ata janë të korruptuar, janë njerëz të cilët janë të nominuar dhe të emëruar në mënyrë të padrejtë, janë njerëz të cilët janë të përfshirë në gjykime dhe në procese krejtësisht të montuara, dhe mendoj se këtu qeveria e ardhshme do të ketë sfidën kryesore, përposa se Maqedoninë duhet të kthejë në rrugën euroatlantike, të bëhemi pjesë e NATO-s, të rrugtojmë drejt Evropës, të ndërtojmë ekonominë, po para se gjithash duhet të vendohet rendi dhe ligji në vend. Ata të cilët kanë bërë dëme, gabime,
ata të cilët kanë qenë të korruptuar, kanë këshpërdorur detyrat e veta zyrtare, kanë vjedhur dhe shohëm tani vetëm djejisht e preskonferenca e prokurisë speciale, nuk bëhet fjalë për 1000 euro, bëhet fjalë për qindra milionat euro, pare të mija, të qytetarve tjerë të Macedonisë të cilët janë këshpërdorur. Ata duhet zbardhur. Në qofë sa e nuk zbardhet, nuk kemi, nuk mund pretendojmë se kemi shtetë ligjor, mos themi mos nuk mund të pretendojmë se kemi shtetë. Ajo është top prioritet i qeverisë së ardhshme. Po kuptojmë. Misal? Kur mendon se në fakt fundi ka ardhur dhe shef se kemi rri fundin, këto pushtetarët e sotshëm të gjithmonë të surprizojnë, edhe ke përshtypjen se s'ka fund kjo situatë, dhe me thënë edhe situata ose vendimi i sotshëm i gjykatës ka qenë absolutisht e për mendimin tim e papranueshme. Kjo është rezultati i qeverisë së veçare të nominimit të kuadrove gjyqtar me telefon, sepse një ditë do na duan, duke i dhënë amnesti për të gjitha ato sjelljen që kish përdorime që i kanë bërë qeveritarët edhe pushtetarët edhe ose vendimtarët të institucioneve, duhet të ketë një dezinfektim i të gjithë këtyre institucioneve, dhe qeveria e re ka shanse më mirë për të treguar që sundimi i ligjit do kthehet përsëri në gjykata dhe nuk ka më asnjë për të përsëritur që një pushtetar të fshihet pas përgjegjësive kolektive për të gjithë bëmat negative që i ka shkaktuar këtij shteti. Sot pam se si lirohen me kusht ato që i kanë dhunuar tempullin e demokracisë, me keq përdorimet që ato kanë bërë, mendoj se është vrarë demokracia në vend, dhe unë mendoj që çdo lloj qeverisje e re që do vijë Maqedoni duhet në mënyrë emergjente ta kthejë sundimin e ligjit, sepse pas sundimit të ligjit nuk ka asnjë lloj integrim, e sa asnjë lloj sens për të gjitha fushat tjera sociale dhe ekonomike që të dëshirosh më shumë që të kthehet sistemi sundimi i ligjit Mirfilli, por sa për sa kohë mund ta realizoj qeveria arshme? Sigurisht që ai është pyetje 1 milion dollarësh, po megjithatë me një parashikim si mund të pastrohet, të depolitizohet, të dekriminalizohet sistemi gjyqësor. Ai është proces shumë i vështirë, për shkak se deri te kjo gjendje që jemi tani, ka ardhur me, është punuar për të ardhur me vite të tëra. Edhe deblokimi dhe rri departizimi, do me thënë departizimi i krejt procesit gjyqësori, sistemi gjyqësor në përgjësi, sigurisht do të marrë kohë dhe do të marrë shumë angazhim, por edhe shumë për kushtim. Nuk bënd do me thënë që njerëzit të dekurajohen pra saj, edhe duhet punuar vazhdimisht për arritjen atyre reformave, nuk do tjetë punë e letë. Mirë po, ajo që duhet më spari, do me thënë, të vendoset është i jepet fund kësaj praktike të deri tanishme, kur kështu hapur shkelet ligji. Dhe në mënyrë... A dhe nga djeke se do tjetë qështja e parë dhe vetme që do të mund të bëjë qeveria arshme, që të ndalët mërë të përzijet në gjyqësor? Do me dhe më pasi tjetë bërë një këj mekanizëm i pastrimit apo i departizimit të institucioneve gjyqësore, sepse atë që fare kemi tani që shojmë të gjyqësori në Maqedoni, është pikërisht ajo forma më eklatante e kapjes e institucionit nga ana e partisë në pushtet. Dhe këtë e shofim që vazhdon edhe pasi partia ka humbur pushtetin, dhe për fat të keq atë që e shofim në gjyqësorin e Maqedonisë është një situatë shumë e rëndë ku pikërisht gjyqësori që duhet jetë kontrollor i pushteteve të tjera, i pushtetit legislativ dhe i atij ekzekutiv, gjyqësori paraqitet si bastioni fundit i atij pushtetit të kapur. Do me dhe në këtë moment, kur më kemi një shumicë të re parlamentare, kemi një mandatar të ri, kemi një proces demokratik të aqë sa mund të ishte, do me thënë, të transferit të pushtetit, faktikisht kemi gjukatën që vazhdon me ngurmë të mbroj mënyrën e vjetër të qeverisjes dhe mënyrën kriminale, do me thënë, të qeverisjes e deri tanishme. Dhe këtu do të kisha dashur të përmendi jo vetëm rastin e vetëm që ndodhi sot me gjyqësorin, që është faktikisht te kalimi asaj situatës në parlament për 9 të akuzuar me dënime, si them, simbolike, për shkak se terrorizmi nuk dënohet me kusht, do me thënë veprat të tila të rënda në të kryera ndaj parlamentit dhe ndaj deputetve të Republikës Maqedonisë, nuk janë ato vepra vetëm pjesëmarje në turmë. Kishim vepra shumë të rënda penale aty, që thash njërë mës pari o sunë terrorist ndaj institucioneve më të larta shtetërore, por edhe grushtet faktikisht, aty kemi tentim që me dhunë të ndryshohet rendi kushtetues i vendit, dhe këto gjëra asë njërë nuk dënohet me kush, për shkak se janë vepra të rënda penale. Por gjaj e dytë që
pak a shumë, do me thënë, duhet pa, po ashtu të, të theksohet, është një vendim tjetër i po ashtu i soqëm i, gjukata, i gjukatës themelore Shkupinjo, me të cilën refuzohen 12 kërkesat e prokurorisë speciale për ngrirjen e pronave të VMRO dhe PMNS, të cilat i ngriti pikrisht dje me paraqitjen e 3 rasteve të reja. E kuptojnë, do me thënë, këto janë raste eklatante ku mesazhi që dërgohet është shumë i rezikshëm. Do të thotë se veprat si ato që i pam me 27 prill, tolerimi i tyre do të thotë stimulimi i tyre. Që do të thotë nesër është secili i lirë që ta bëjë ta përsërisë të njëjtën sa herë, nuk është i kënaqur me rezultatet e zgjedhjeve, për shkak se do dënohet me kusht simbolikisht, asgjë kërkut kurgjë, domethënë. Nga ana tjetër, mesazhi i dytë që jepet është se partitë janë mbi ligjin. Dhe edhe pse kodi penal parashë përgjegjësi penale për partitë politike si persona juridik, kjo gjë nuk vlen. Do me thënë përshkak se gjukata refuzon që të ngrihet, do me thënë, prona, po ashtu revizori shtetëror nuk ishte gjetur asnjë shkelje të ligjit për financimin e partive, pavarësisht akuzave të ngritura nga prokuroria speciale, që këto janë mesazhe shumë të rrezikshme të cilat transmetohen dhe të cilat e vazhdojnë atë trendin e pa përgjegjësisë dhe të pa mos mbajtjes së llogarisë për kriminalitetin e bërë. Në gjithë të fundit, para se të kaloj fjalë, a e bie kjo se gjyqtarët dhe në sistemin e drejtësisë në Maqedoni, njerëz kur t'i thirrin politikant nuk dinë të thonë jo ose t'ja ndalin telefonin politikanit, se dhe rregulla të tilla bazike më kanë thënë që nuk aplikohen gjykatë. Jo, më çfarë kur kum dëgjoj për ekspertëve të fushës që nuk dinë të ndalin telefonin apo jo që nuk guxojnë, por nuk dinë se kanë të drejtën me ndalë. Sinqerisht ju pyes kështu. Unë jam e sigurt se ka gjykatës të tillë që dinë të thonë jo, edhe dinë të ndalin telefonin. Mirë, po fatkeqësisht ata gjykatës i pam në gjithë këtë sistem që kaloi me vite. Nuk japin lëndë aty. Të jenë të përjashtuar, të jenë të ulur në pozitë, të jenë të transferuar nga gjykata për krimet organizuar në gjykime për kundërvajtje, në instancat të tjera, dhe po ashtu gjykatës ndaj të cilve është bërë presion i madh, dhe po ashtu janë marrë masa disiplinore të cilat lehtësisht ka mundur të ndërmarë pushteti i kontrolluar. Kështu që nuk është që nuk ka kapacitet që një gjë e tillë të bëhet, thjesht çdo lloj shprehje integritetit të gjyqtarit në vitet në kalim, ka qenë e, si them, e zhdukur në rënjë. Degraduar maksimalisht. Dhe me, kjo ka ndodhë me vite. Dhe që të rrimë më këmbet qoqëria për kësaj, po ashtu do të duen vite. Mi po, procesi duhet filloj dikund, dhe mund të filloj pikrisht me dhënjën fund të këtyre shkeljeve të hapura dhe ka që klatante ku e dini drejtësia nuk është diçka që nuk mund të shihet ose që nuk mund të ndihet. Njeriu më i thjesht mund ta ndihë drejtësinë, se nuk është diçka e komplikuar siç që mundohen gjykatësit ta bëjnë. Krejt njerëzit e ndjejnë kur është diçka e padrejtë dhe nuk është aq rënd për të kuptuar. Dhe prandaj duhet filluar pikrisht në ato raste ku është shumë e dukshme, do të thënë një padrejtësi e madhe, siç që u përmend këtu, do të thënë kemi raste ku protestues të tjerë janë dënuar me 2 vjet e gjysmë në burg. Përthyrje gjamash. Po, përthyrje gjamash. Kemi protestues nga revolucioni shumë gjyrësh i vitit kaluar që ende janë në përgjygje për hedhjen gjyre kështu me radhë, edhe kanë qenë në paraburgim me vite, edhe kemi raste... Kemi rastin e tetovës muraleve që njëri ka bërë një mural, dhe është dënu 3 vjetë në burg. Ashtu është, do me thënë, dhe tanin, me qëfar arsujetimi këta njërës që sulmuan në mënyrë direkte dhe u pan duke sulmuan në mënyrë direkte funksionar të lartë së troqë që janë deputetet, ata kalojnë pa asgjë. Disar, për shkak që ngritë dorën. Jo, në fakt të lidhë edhe diçka para se më dhan fjalë. Ai bie kjo që nëse marrim analizën e profesoreshës, gjithçka që është thënë për raste gjyqësore është retorik boshe. Shive, nëse duan kaç vjet për të rim këmb sistemi gjyqësor, atëherë vjen që gjitha premtimet elektorale do bien ulë. Jo, jo, ka një moment tjetër tash, ndoshta gjyqësori e njeh më mirë profesoreshën se sa unë e njoh. Mirë, po kjo është edhe arritje e situatës, gjitha këto kuadrët profesional në gjykatë janë zgjedhur me telefon, ne i kemi patur nga përgjimi, të filan personi këtë gjykatë, dhe kjo lloj kulminacioni ka patur... Do të dhemi përmend përgjimin, nuk përmend, po, okay, nuk përmend. Mirë, po kulminacioni ka arritur, sepse ato ka instaluar një sistem antivlerorë që ka qenë pjesë e këtyre gjykatëve që cilat kanë vendosur mbi krimet, edhe sot është rezultati asaj, atij sistemi të kalbur. Unë duhet të them diçka gjithashtu që këtu
ne nuk flasim për reformat të zëvendësimit të kuadrëve gjyqësor me një parti, me një parti tjetër. Nuk është kjo reformë. Mirë po, këtu një dorë mund na jepet dhe Bashkimi Evropian neve në kuptimin e dhënjes së datës për antrasim në BE, edhe duke hapur kapitullin e sundimit ligjit, duke i bërë të gjitha reformat profesionalizimin e gjykatëve, duke patur edhe një instrument monitorues nga anësh që është i pavarur në vendimi që ato sjellin, a? Normalisht, deri tani Bashkimi Evropian ka qenë i ngopur dhe i lodhur nga zgjerimi, duke motivuar që sistemet politike autokratike të bashkëveprojnë dhe të bashkëlëndojnë aktivitetet, duke patur edhe shërbimet sekrete të tyre shtetet Ballkanit perëndimor që kanë lëvizur në mënyrë absolutisht të skajshme për shkak se diplomacia amerikane nuk ka qenë prezente për 10 vite. Herën e fundit që ka qenë diplomacia amerikane ka qenë lufta Maqedoni, Marrëveshjen e Ojit, dhe ja kanë lënë këtë lloj terreni, ja kanë lënë Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian është i ngathët, nuk ka një lloj, të themi, një lloj politike qashtë me të sinkronizuar, dhe ka patur që shërbimet sekrete në Ballkanin Perëndimor kanë bashkëvepruar në mënyrë perfekte. Ato nuk e kuptojnë që mosdhënia e datës të shtetet bashkimit të Ballkanit Perëndimor vetëm i stimulojnë këto lloj antivlera, këto lloj shërbimet, po edhe këto lloj, domethënë, korrupsionin, krimin nga klika autokratike që janë në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Dhënia e datës pikërisht këtë ka, domethënë që të hapen këtë kapituj që të mundet të reformohet gjykata, të reformohet sektori privat, arsimi, mirëpo përveç profesionalizimit të kuadrëve profesional, ne kemi më tepër nevojë për instrumenta monitorus të pavarur, që nuk janë asë kësaj partije, asë asaj partije, po janë reforma që duhet në asilin neve të integrimi plot i BE-s. Për mundëllit me ato që thajtë, tani kemi kolegët tonë nga gazeta Koha, që thonjë se është një spion i shtetit serbit që dhe shpërfshirë në nxarit 27 prillit në Kuve. Thonë edhe kjo një punëtor, të cekët pot në një punëtor i cili ka punu në ambasadën e Serbisë në Shkup. Nga bia kemi drejt për drejt, të cilën thire në burimet e tyre, me gjithatë kjo është e kolegve tonë të kohës, nuk është që kemi arrit me konfirmu sa, po e shofë ma dërgu në ta vetë, për ta përmenë në mision fërndirë për tyre, por këto e thonë, për ndërlidhe ma të që theti, që martesa në shërbime sekrete, ka funksionu. Këthemi të këtema. Vetëm edhe një fjali me nga bon, vetë ardhja, rikëthimi i shëbave në rajon, të regonë që ato din, kanë kapacitet edhe flasin me një gjuhë, nuk është e flasin me antarë ka, 27 antarë të Bashkimit Evropian, të cilat nuk ka një politikë uniforme të politikës jashme. Çdo shtet ka interesin e vetë, kanë ato problemet e vetë të mbrenqme, që kanë bëjnë me krizën ekonomike, i për shëbaja, unë personisht gëzohëm që këthejt përsëri, dhe është do të këtët determinantën që të rëzit që... Po, do të kemi gjedhen Kosovë, gjedhen Shqipëri, edhe këtu qeveritë, re... Ne në duham këto lojë ndimesës. A është retorik? A ishte retorik të gjitha premtimet zgjedhore, të cilat u bën që do e përmirsojmë, do e reformojmë sistemin e drejtësisë, marë parasysh atë që nga tha profesor Esha. Ka që shumë vjetë është investu për ta dëmtu sistemin e drejtësisë, si, që thonë anglisht, deliver, si do e bëjnë, si do e zbatojnë, si do realizojnë premtimin që kanë në partit politike për reformën gjithësorë. Ne kemi dëgjuar shumë premtime gjatë fushatës parazjedhore, po arë dhe gati 2 vjetë me promovimin dhe të bombave, me eksploatimin e tyre në për media, në presë konferenca e tjerë, dhe në gjofë se kujtohet, mandatari aktual, Zoti Zoran Zaev, në gjdo presë konferencë në fund, thonte se lese dhe maja dhe të bëhet qmos që mos përsëritet e njëjta. E njëjta. Dhe unë duat, këtu duat poentoj. Tani ne edhim qëfar gjithësori kemi, u përshkruajt edhe për çdo ditë jemi dëshmitar për një sistem të kalbur gjyqësor këtu në Maqedoni. Edhe gjyqësia, edhe prokuroria janë, dhe më thënë, të shantazhuar, të korruptuar, janë të me standarde të dyfishta, kur flasim standarde të dyfishta, edhe vizavi gjykimit dhe proceseve ndaj shqiptarve, edhe ndaj Maqedonësve, po edhe mbrenda ndaj Maqedonësve, ata të cilët ishin me pushtetin gjeri sot të themi, edhe ata të cilët kanë qenë tanko në opozitë. Por, duhet pasur një fakt parasysh. Për partizimin edhe për, ti themi, një gjyqësor i cili nuk ka qenë i panvarur tarë kohën, nuk ka kontribuar vetëm vëmëroja. Nuk duhet harruar edhe kontributin e LSDM se kohës Branko Cerojnkovskit. Duhet vetëm të pretensoj. Fakti se rasti i Sopotit filloi vitin 2003,
me qeverisjen e LSDM-s, do në thotë se nuk janë me laqe edhe ata përpara të cilët kanë qenë ose kanë menaxhuar, kanë emëruar, kanë qeverisur, sa i takon gjyqësorit. Andaj, dëshiroj që LSDM-ja dhe partnerët e rritë koalicionit, partit politike shqiptare, do t'ishte mirë që të tre partit shqiptare tani që kanë deputet në parlament të jenë brenda, të kishin mësuar nga gabimet e veta, duke marë parasysh edhe BDI-n e cila ka qenë 10 vite, plus 4 vite, 14 vite në pushtet, ka participuar në ndërtimin e këti sistemi juridik, ashtu si që e kemi tani, të kishin mësuar nga gabimet e veta, edhe LSDM-ja, edhe BDI-ja, edhe veçanërisht nga gabimet të cilët i shohëm viteve të fundit në menaxhmentin dhe në qeverisjen e vëmëros. Andaj, nuk jam shumë optimist i madh se shumë shpejt ki sistem do të zavendësohet me një sistem, sistemi korruptuar, i shtrembët, një sistemi dyfisht, i trefisht, do të zavendësohet me një sistem ideal të idealizuar, por shpresoj se shumë shpejt do të filloj procesi i dekriminalizimit të vetë sistemit juridik gjyqësor këtu në vend. Shpresoj se Bashkimi Evropian do të na japë edhe ekspertizën e nevojshme, por edhe monitoringun e nevojshëm që këtë punë ta kryjmë, për arsye se nuk është e bollë dhe mjaft të largohen vetëm kuadrot të cilët të kanë anuar nga vëmëroja dhe të njëjtë të zavendësohen tani me kuadrat që do të anojnë nga LSDM-ja. Ne mbas 2-3 viteve do të kemi prapë një monster të re, ti themi një monster të kryuar nga vetë gjysori. Andaj, është koha kur kemi parë aq gabime nga sistemi juridik, nga vendimarjet e gjyqtarëve të prokurorëve të tjerë, këto vitet e kaluara, që kjo shans e re për Maqedoninë, një fillim i ri për Maqedoninë, të shfrytëzohet dhe me të vërtetë të bëjmë një sistem gjyqësor i cili do të jetë i drejtë, i barabartë për gjithë qytetarët, edhe drejtësia nuk do të jetë e pakapshme për politikanët, për partitë politike dhe për ata të cilët kanë shfrytëzuar privilegjet dhe imunitetet e ndryshme për arsye se kanë qenë mbrenda në pushtet ose shumë të afërt me pushtetin. Mendoj se është një rast i mirë tani për qeverinë e re. Normal se do të varet shumë nga vullneti politik, ajo është shumë parësore, duhet pasur vullnet të madh politik që këtë proces duhet të shtuar gjerë në fund dhe duhet me qenë i paanshëm. Duhet ka pyetët maherët a ka gjyqtarë të cilët mund t'i thonë edhe jo politikanëve, ka. Unë kam besim të madh të prokuroria speciale, të kuadrot e prokurorisë speciale, po beso se kam pasur takime të rastit edhe me shumë gjyqtarë mbrenda sistemi gjyqësor, të cilët nuk janë në omrellën e vëmëro dopomenes ose të BDI-s në qeverinë e kaluar, dhe besoj se ata gjyqtarë ka një integritet, ndoshta mund të jenë edhe tepër se shumica, tepër se 50%, të cilët mund të përgjigjen sfidave për një drejtësi të drejtë, të reformuar dhe një drejtësi e cila do të vlej për gjithë. Mirë. Këtu përqëtuar, do me thënë në kuadrë të asaj qëfarë thuet, edhe në pyetjen tuaj sa janë bosha ato premtimet për reforma. E në retorikë, vëllëtani, se kemë dëgju shumë, si ju si kënerë. Nuk mund thuet se me gjithë se është një punë e cila do të kërkoj shumë kohë për të vendosur një sistemi mirë fillt i pavarësisë gjyqësorit. Me gjithë atë si që thash, këto hapat e mëdhej mund të bëhen shpejt edhe mund të bëhen me një vullnet të pa kontestushum, do me thëmë politik. Në qoftë se dikush vërtet do në të arrije pavarësinë në gjyqësorit, këtë mund të aboj me disa hapa shumë konkret. E tani, e te përpyqim kështu në juve, t'ju pyqë kështu. Si cilin e që në shepë televizion, tash do thot, e qa do të bëj? Do i qëtë njerës pi pune, do i bjen gjyqtarë të vetë, do i bëj një proces ndoshta të vetingu të branshëm, sot do të mundet qeveria, me që shtyllë ndarë e pi gjyqësorit, të ndikoj në pastrimin e gjyqësorit? Ashtu. Një mëspari duen, problemi me kryesor me gjyqësorin, ka qenë gjithmonë që në për vendet kyqe, kanë qenë njerës të cilët kanë qenë nga tefteri, do me thënë. Dhe këtë e kemi parë dhe ata njërës i kemi parë të veprojnë, zakonisht janë kryetarë të gjykatave, dhe cilët zbatojnë urdhra. Ata nuk ndajnë të drejtën, po zbatojnë urdhra të një organizate të caktuar.
Hapi parë, për shembull, është që të vendoset aty ka shumë, për shembull, kryetari i gjykatës Shkupi 1, që është gjykata kryesore penale në shtet dhe e cila do të vendosë për shumicën e rasteve të prokurorisë speciale, nuk ka ende një, domethënë, kryetar të zgjedhur, është ushtrues detyre. Edhe aty do të jetë hapi parë, për shembull, që të zgjidhet një njerëz profesionist që me të vërtetë ta kryej punën dhe jo atë që bënte Panchevski deri tani. E dyta, për shembull, janë bërë keq përdorime të mëdha, të cilat shumë lehtë mund të mos bëhen në të ardhmen. Ka raste kur të gjitha rastet e prokurorisë speciale ose të që lidhen me gjëra tjera, siç është rasti për shembull me akuzat për gjuhë urrejtjes ndaj sitelit ose ndaj të tjerëve, në vetat sistemin e shortit bien tek gjyqtar të njëjtë. E kuptoni? Kjo të regon keq përdorim, apo? Varet kush i përfshin, varet kush i përzin ato për mi kapshotin. Shumë shpejt mund të ndërpritet, në qoftë se vendosën dikush që të mos të ndërhyjet e kjo, edhe në qoftë se vendosën ta lanë e sistemin ta bëje punën e vetë. Edhe tjetra, do me thënë hapi tretë që mund të ndërmiret, është zgjedhja e prokurorit shtetror. Të përgjithshëm. Po ashtu, është zakonisht hapi i parë që e merë, do me thënë, një pushtet i ri, dhe unë mendoj që vendosja e një personi që do tjetë profesionist, dhe kompetent për kryerjen e kësaj detyre dhe apartiak, do me thënë, në kryerjen e kësaj detyre, do të thotë shumë për sistemin gjyqësor të Republikës së Maqedonisë. Po tani, do kemi një krye prokuror të ri, po ajtoni juve. Po në gjykatë kur t'i sjellin, si do e bëjnë kur t'i sjellin raste, si kur tani që kemi gjykatën Shkupi 1, ku i refuzojnë gjitha rastet. Kush do t'i jetaj që duhet të zbatoj apo të kërkoj drejtsinë që po e thot prokurori po pretendon. Po mos harrojmë se kishte gjyqtar për shembull që dhan lejen për hyrje në drejtorinë e zbulimit dhe kundër zbulimit. Po. Kështu që ka pasur raste të cilat dhan apo në dy shkallë u dha para burgim për rastin Koçan. Pastaj gjykata supreme e hodhi poshtë. Po, mirë po, nuk është që mungojnë vendime të tilla të guximshme në kohën kur ka qenë kulmi i pushtetit të kaluar, kështu që tani unë mendoj që do të mund të inkurajohen edhe më tepër në mënyrë që ta bëjnë punën e duhur. E kuptoni, gjithçka vetëm duhet të punojë integriteti të profesionit i gjyqtarit. Domethënë dhe në momentin kur njeriu e shikon që është i lirë ta bëj, duhet ta bëj punën e vet. Dhe kështu që ajo varet prej shumë gjërave, por ka hapa të cilat janë shumë konkrete dhe shumë të mundshëm që në ditët e para të qeverisjes së re. Mirë, do i presim për çon. Jo, me siguri se disa nga ata do të ndrohen, do të ka mekanizma juridik, parlamenti shumica e re parlamentare, prokuroria është një procedurë e cila ndiqet, do ndodhje shumë shpejt, po edhe vetë në sistemin juridik, do më thënë sistemin e gjyqësorit, do të ketë procedura të ngriqjes ndrymit të njerëzive të cilët... Në të kuptoni pointën, se cili pret, a do i përjashtoj krejt pipune? Se vetëm qashtu do mund të bëjtë? Krejt pipune është shumë një pritje shumë e madhe se do të përjashtojnë edhe nuk ka nevoj të përjashtojnë. Për arsye se rastet më të shtremta nga ana e vendimarjes, nga ana e gjykatësve, janë në qofë se e vërejmë që fëse bëm një statistik dhe një analiz, do të shohë ma te përse 5-10 gjyqtar me emën bjemër nuk përsëritën të tjerët. Në më thonë, do shta 5-10 emëra janë të cilët ata ta në kohën sjelin vendime, për cilën janë të angazhuar nga partia dhe të cilët bin vendime në favor të partis vëmëro dëpëmëne ose njerëzive të cilët janë në nëmbrojqen e tyre. Dhe unë mendoj se ka shumë atë e përse 10 gjyqtar në sistemin gjyqësor të në Maqedoni, të cilët e para do të kete një mërë të tilë të cilët do të fillojnë të autocenzurohen. Në qofë se kanë bërë shërbimet të bolshme nga ndaj vëmëro dhe pëmënes, mendoj se me ndryqimin e pushtetit një nëmërë do të thënë e tani jemi profesionistë. Normal, duhet të rishqirtuar edhe puna e tyre, por do të ketë një vetë cenzur, kurse duhet ju dhanë shansë njerëzive të cilët kanë treguar një integritet të plot, janë kanë qenë të preshtuar, të mënjanuar, nuk kanë pas raste të rënda, ose kanë qenë të angazhuar për raste shumë banale të dopta, të vogla, atyre duhet ju dhanë shansën tani, dhe mendoj se është një shansë e mirë. Për thëmë, nuk duhet përsëritur gabimet të cilët i ka bërë edhe vëmëroja, gjatë tyre 10 viteve, por edhe LSDM-ja në periudhën kur u theqte Branko Cervenkovski. Për arsye se kemi raste shumë të rënda. Edhe dënimi i Agim Belulit me shokët, bombashët e Kumanovës të cilët, pastaj në rrethana, do të thënë,
pa argumente, pa fakte, do më thënë, misterioze u dënua. Njësë e sikur se së poti dhe shumë raste tjera. Janë periut të cilët janë në qeverisin e LSDM-s në kohën e Branko Cervenkovskit. Dëshiroj Zoran Zaev, bashkë me aleatët e vetë, të kishte marë mësim dhe të marë mesim ato gabime mos t'i bëje në tardhmen që janë bërë në të kaluara. Njësar? Të rumbullaksojmë të temën e njësojt. Unë them që Makedonia është bërë shumë ndikim negativ edhe ka patur shumë fenomenet të cilat përjashtimin e kam bërë regullë. Në qofse këj vendim i sotet përshemo për një ko ma nërmaj dhe këtjen përjashtim, edhe do kështë e patur medijat të cilat do t'i frinin në qaf gjithësojt, do kështë e përjashtim, këj përjashtim të një duke normale. Dhe përmendimin kjo normaliteti abnormal, mu më duke duhet të këthejet mbrapshta. A ka gjithëta, do shta para folës të ditë, ma mirë. Nuk e dyshoj që ka, ka, mirë po, unë mendoj që këto duhet të jenë kampionet e ndryshimit, duhet fuqizohet roli këtëri kampionet e ndryshimit, që të jenë në pozicion e vendim marse, që të kryojnë regula ku përjashtimit duhet dënohet edhe regullit duhet jetë regullë. Edhe duhet që partia politike përfundimisht të ndërpet ndikimin me gjykatat, qoftë ajo në pushtet, qoftë partit të tjera të ndryshme të cilat mund të kenë, sepse ne kemi folur shumë pesh vetëm për ndikimin politik, po çfarë për lidhjet familjare? Makedonia është shteti i vogël, ka shumë persona të cilat kanë lidhje familjare me gjykatat dhe kanë vendosur për X rast, kanë vendosur në mënyrë të favorshëm për një person i cili mund ta ketë vjedhur ose i ka keq përdorur lidhjet ekonomike, korrupsionin, po absolutisht po. Tash duhet ne ta kthejmë përsëri mbrapa e t'i themi që kjo është përjashtim, kjo është rregull. Tash kush mund ta bëjë këtë? Mund ta bëjnë këto kampionët e ndryshimit që duhet fuqizohet roli i tyre, duhet fuqizohet, do të jepet mundësi që të krijojnë rregulla të reja në atë lloj gjykate ose në atë lloj institucion ku janë. Normalisht Makedonia do hecën pastaj më shpejt kuptimin e këtyre proceseve integruese, edhe këto indikatorët e monitorimit të cilat po flasim ne do jenë shumë më tepër aktiv Makedoni dhe nuk do mund të lihen pa mos u vënë re. Dhe pa mos u penalizuar nga në raportet që krijojnë Bashkimi Evropian nëpërmjet raporteve vjetore kështu me radhë për gjykatën, për gjyqësinë e kështu me radhë. Unë mendoj se do vinë një kohë normalizimit, është absolut dhe me dhënë të thu që dhe bëtë me në natës. Jo, s'ka për të bëhë. Sepse këtu ka devijime, jashtë zakonshme, jo vetëm në sundimin e ligjit, në çdo pore të jetës. Shiko arsimin, shiko ekonominë, gjithçka është e shkatrurme. Mi por ne duhet të gjejmë këto lloj rastet, ose këto kampion të ndryshimit, këto kampion të suksesshëm, këto njerëz të cilat do e marrin për dorë, do ta marrin institucionet, do të arrisin lart, do fillojnë të japin një shpresë edhe një zgjidhje tjetër Makedonisë. Veç asaj, do me thënë, ka edhe njërës që duan të nga ndihmojnë në drejtim dhe nga kanë ndihmuar deri tash, për shembull Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë investuar pasuri të tërë në reformat gjyqësore këtu, por normale dhe Shtetet Evropiane dhe të tjerë. Mi po, unë mendoj se ka një numër shumë i madh i gjyqtarëve që kanë shkuar në udhëtime studimore, kanë parë se si duket pavarësia e gjyqësorit, se si duket transparenca e punës gjyqësore kështu me radhë, dhe është mëkat faktikisht, dhe është me të vërtet për të ardhur keq, që nuk kanë arritur atë të tregojnë sa duhet integritet, që ato gjëra që i kanë mësuar atje t'i zbatojnë këtu, dhe une e di që për shembull ata do të mund të vazhdojnë edhe mëtej të jenë pjesë e këtyre programeve, dhe nëse do dikush vërtet bëj reformën aty, mund t'a bëj, dhe me thënë dhe kushtet janë aty për kraja, është aty, vetëm duhet pak më shumë integritet dhe pak më shumë përkushtim. Me një kusht, mos këshin shkuar për shëtitje turistike. Me një kusht, ta. Kusht shumë i rëndësishëm në këto rase. Besoj, ndajmë të katërt një të mendim, kemi përvoja për aty udhëtime. Mirë, të kthejmë në temë. Sa ndikojnë tri raset e reja të prokurorisë speciale, në gjendin aktuale, dhe a ka gjasa që të ketë një argument se ato janë politikisht të motivuar? Një argument të vetëm, pak. Deri më tani, jemi dëshmitar që të gjithë në Maqedoni, që rastet e ngritura kanë kryesisht bënë me vëmëronë, di se do të një ishte në pushtet, e kom parasysha dhe të fakt. Po, a ka një doz apo një argument i vogël që mund të përkra këtë tendencë? Unë mendoj se Vëmëro dhe Pomone ka qenë barci kryesor i pushtetit dhe ka qenë pushtetar absolut faktikisht në krejt këtë periudhë. A mos kë argumenti vetëm që mund të themi, dy gjoni, ishe në pushtet, pra ndaj s'mund të themi që është politikisht? Shikoni, e dini se si kuptohet se sa dikush është i fuqishëm në luftimin e korupcionit në një shtetë. Ka, do më thënë, janë dy pyetje të të cilat duhet të jepet përgjigja. Pyetja e parë, sa rastet të korupcionit të lartë
janë gjykuar deri në fund. Dhe pyetja e dytë që është kruciale, sa prej tyre kanë qenë nga partia në pushtet? Asnjë. Në të kaluarën ne nuk kemi parë, do me thëmë funksionar të lartë të partisë në pushtet, duke qenë në pushtet të janë dënuar për diçka. Jo, janë dënuar për të disiplinuar nga vetë partia njerës funksionar të cilët nuk kanë menduar sikur elita u thejtëse rasti i ish një ish kryetari të komunës aerodromit. Nga vetë radhët e vëmëros, vëmëro dë pëmënes ishte, në fund të donua për gjoja një korupcion, që unë nuk e di, a ka qenë ose jo, ka marë pare për ndërtimin e një kishës, a i ta në kohën thoshte se ishte me aminin e partis dhe si sponsorim nga një biznismen i aerodromit, shkuan policia me urdhët të prokuroris, i gjetën paret në trezorin e komunës, edhe dënuan me disa vite burkë njeriu. Në më thënë, e kam përdorur, gjertë sa kanë qenë në pushtet, po për t'i disiplinuar funksionarët e vetë. Dhe përdën porosise... Funksionarët e vetë që kanë mendim ndryshe, do me thërë opozitën brenda vetës, mi po ata që kanë qenë pushtet, asë njëherë... Jo, s'kemi rastil. Nuk ka rastil. S'kemi rastil. Do me thënë, kjo është treguesi kryesor, sepse tani kemi një koncentrim ka që të matë të veprave penale të cilat i zbulon prokuroria speciale dhe për cilat ngre hetime dhe akuza në disa raste, për shkak se kemi pas një mungesë eklatante për gjithë këto 11 vite të pushtetit, të çfarë do lloj përgjegjësie për këto kishë përdorime shumë të mëdha. Kjo nuk do të thotë se prokuroria speciale nuk ka të dhëna edhe për raste të tjera. Nuk do të thotë se nuk do të ndjek raste të tjera. Unë ende më shumë do të çmoj punën e kësaj, kur tani pasi tjetë lësë dhe muja në pushtet të ngris raste edhe kunder kësaj partije, të pushtetarve që do tjenë nga jo parti, ose të BDI-së, ose të njërës dhe tjerë, të cilët kanë qenë të involvuar në ato vepra penale të cilat i kanë zbuluar përgjimet. Dhe kjo nuk është, puna e prokurorisë special nuk është diçka që kam barrua, dhe për momentin, do me dhe nuk mund të atrejtoj atë si revanshivëzëm politik, por vetëm si një përgjigje, ndaj asaj që diri tani, kjo parti, për shkak se ka qenë në pushtet 11 vjetë, ka qenë e paprekshme, untouchable, do me dhe si ka qenë Al Capone në kohën e vetë. Kjo është problemi kryesor që duhet parë dhe nuk duhet të anashkaluar dhe nuk duhet në rënd pre e të gjitha tyre, si them, akuzave që bohen në adres të prokurorisë speciale nga partia, do me thënë, deri tani në pushtet, për shkak se të gjitha forma tjera të keq përdorimit me shumë nge dhe me shumë precizitet dhe pedanteri i kanë ndjekur Zvrlevski dhe prokuroria e rregullt. E kuptoni? Po kuptoni. Ndërsa këtë pjesën tjetër nuk kemi parë asnjëherë të ndiqet dhe tani na vjen kështu shumë e çuditshme, mi po ajo duhet të jetë një proces shumë normal, i cili është i mundshëm kur keni një gjyqësor të pavarur, sepse edhe puna e prokurorisë hyn në kuadër të pushtetit gjyqësor. Dhe unë mendoj se në të ardhmen, nëse kjo vendoset si parim i sundimit të drejtës në këtë shtet, nuk do të jetë e çuditshme që ministra që janë në pushtet të jenë të akuzuar dhe kundër tyre të ngrihen hetime duke qenë ata në pushtet dhe jo si pasojë e revanshizmit politik, por duke qenë në pushtet, në qoftë se vërtetohet se kanë bërë keq përdorime. Shkeni, keq përdorime, çfarë do të thotë? Ajo është esenca e demokracisë, për shkak se përndryshe me të vërtet nuk keni luftë të korrupsionit. Në qoftë se nuk e çoni rastin deri në fund dhe në qoftë se nuk e luftoni korrupsionin në pushtet, deri tani tek ne është luftuar vetëm në mënyrë revanshiste korrupsioni, në raste të cilat pasi kanë rënë njerëzit nga pushteti, atëherë, do me thënë, janë dënuar. Si duhet. Mirë, ma thonë juve, keni më të voglin dyshim që prokuria speciale po bën e Visarin shumë qekë, dhe asë pak. Po ma thuj Visar. Jo, përse përja është kriju nga si rezultati përgjimeve që ishin të palishme, në fakt. Atje, 95% përgjimeve ishin për keqë përdorimin që i ka bëtë pushteti. Edhe e logjikshme që të diqen ato loj njërës që i kanë keqë përdorë pushtetin. Tani unë si shqiptar kërkoj që të keqë procesime dhe të asaj pjese shqiptare në kjovë se ka patur metastas të kancerit edhe në atë pore që të mund të bita kryeme dhe ne atë procesin e reformimit menda lojt, menda kombit. Në qovë se kjo do kështë qenë vetëm për vëmëron, atë do kështë qenë gjysmak e loja. Një pies u lirua, u shtirua, u reformuan, nësa një pies akoma vazhdojnë të jenë në prangat e këtyre personat të cilat janë gjitur në korupcion,
janë gjitur në krime dhe gjithmonë do ketë nga një dosje të cia do mbahet në një shkaft të një pushtetari qoftë SDM-s, qoftë VMRO-s, që gjithmonë do akuzon për të drejtat personale të trekton me drejtat kolektive të shqiptarëve. Unë pres nga prokuroria speciale sinqerisht të merret pak edhe me pjesën shqiptare, flas për ato që ka dyshim, se tash nuk mund të pusim këtë me një thesë. Për ato që i ka dyshime që të mundeni ta krijojmë, ta fillojmë edhe ne procesin e reformimit si komp, si shoqëri, këtë ecim përpara. Përndryshe, nëse kjo vetëm provamaron edhe mos jetë e motivuar politike është e pamjaftueshme. Zotë Selmani. Po unë nuk shoh motivim politik për nuk shoh fare motivim politik, duke u nisur nga fakti se këto informata të cilët kanë ardhur vetë prokuroria speciale dhe të cilët i zbardhi janë të burimin e vetë kanë nga bisedat e vetë funksionarëve të VMRO-s, të cilët tani vetë kanë treguar ata se çfarë keq përdorimi kanë bërë. Nuk e ka shpikur prokuroria speciale se ish kryeministri sa përqind ju ka kërku kinezëve. Jo, pas po pas. Jo, të lutem. Domethënë nuk e ka bile, domethënë nuk janë aty, ju ka duk se 5% është ndoshta shumë i madh, hajde ta rrumbullaksojmë në 15 milion. Domethënë vet ai ka treguar. Vet ato kanë treguar. Askush nuk ju ka ngjitur një ose një montazh, nuk ju ka bërë bisedave të tyre. Domethënë ato janë biseda të pastra, të cilët askush gjer tani nuk dol në mejdan, në shesh thotë se jo, nuk kam thënë ashtu. Kush ka dalur edhe vet kryetari i Gjykatës Supreme pranoi se atë që ka thënë atë që u publikua në bisedat e tyre, do më thënë janë autentike, janë vërtet. Ashtu që nga bisedat e incizuar, të cilët veti kanë incizuar dhe të cilët arritën në duart e prokuroris, janë gjurmuar pastaj gjurmat. Se çdo krim lën gjurmat brapa vetes. Dhe unë besoj se prokuroria speciale vetëm kanë ndjekur gjurmat se e krimit dhe ka ardhë në ato konkluzione që të ngrejë një procedurë para gjyqeve adekuate. Ashtu që nuk ka këtu politik, edhe nga vetë fakti se, mos harrojmë, themelimi i prokurorisë speciale u bë me pajtimin e katër partive politike, gjithsisht edhe të LSDM-s edhe të VMRO-s të PMN-s. Emërtimi i Katica Janevës si e para në prokurorisë speciale u bë me pajtimin e Zoran Zaevit edhe të Nikola Gurevskit. Kishte lëvdata publike. Për të. Mund ti, gjithmonë ju mund ti emitoni. Domethënë, Zoti Gurevski ka lëvduar Katicë Janevën për kapacitetin e saj, për përgatitjen profesionale, për panshmërinë. Ashtu që tani nuk mundet të ketë e lëvdroni kur pritni se ajo do të cilët but me ju, dhe kur ngren procedurat, pastaj nuk bën se është e motivuar politikisht. Informatet e mija janë se as LSDM-ja nuk ka ndikim të prokurorisë speciale dhe nuk mund të ketë ndikim të prokurorisë speciale, për arsye se ata ka një status shumë të veçantë, ka një logjistikë dhe vetë nga ligji i cili aprovuar, kanë logjistikë ndërkomtare, kanë përkrahje teknike ndërkomtare, të cilët vetë Parlamenti i Maqedonisë u ka mundësuar, dhe u mendoj se ata janë institucioni, në qofse flasim për një pavarësi, institucioni vetëm i sistemit juridik në vend, të cilët janë të pavarur dhe të cilët veprojnë konform fakteve, argumenteve dhe gjurmave të cilët mund t'i gjenë. Kjo është një fillim i mbar, është maramencë, edhe tani opinioni pak miret, akuzohet një parti politike, akuzohen persona për keqpërdorim të 150 milion eurove. Paramendoni, 150 milion euro janë një shumë maramencë, sa objekte publike, sa rrugë, sa ambulanta, sa shkolla, mundeshin të ndërtohen me ato të holla. Ata janë të keqpërdorura, si mbas prokurori speciale. Por, nuk donë krimi ndonjëherë edhe kalos. Shqyqoni objekte të cilet vëmëro do pëmëne arriti t'i bleje dhe t'i ndërtoje gjatë periudës disa vjeqare. Cila parti politike në Maqedoni, po edhe në Europë, ka kështu infrastruktur të objekteve dhe prona të patunshme si kur ka VMRO dhe PMR. Nuk ka asë një parti politike. Asë CDU-ja e Gjermanise, Merkelit, nuk ka aqë prona. Nuk i ka. Asë një parti politike nuk ka një luks të tilë. Më një shtetë aqë të varfër, më një shtetë ku ekonomia është në bus të gremis,
njerëzit balafaqohen me ekzistencë. Edhe një parti politike ka një palat në sheshen e Shkupit, në qendër të Shkupit, milionshe, do më thënë, maramence, ka të bëj me një situatë që tregon vetë se ato të holla ata prej rogës e vetë dhe nga gjepi vetë nuk i kanë dhanë. Tani, mos të bohemi se nuk jemi nga Maqedonia. Nuk i kanë dhanë ato të holla. Ato të holla kanë nishanin dhe tragun e vetë dhe prokuria speciale e kanë ndjekur dhe do të vazhdoj me sigurit ndjekje se si u bën gjithaj kapital në emër të vomërot do pëmënes dhe me siguri se një proces i tili ngritur duhet ketë dhe do të ketë një epilog, po shpresoj se nuk do të jetë i fundit, për arsye se qytetarët e Republikës Maqedonisë janë të urritur, janë të unët për drejtësi. Mjaft më është fukaraja të dënohet me maksimum dënime, kurse ata të cilët janë të paprekshmit, politikanët, partitë politike, gjithmonë me dënime mikusht, ja, sikur kjo e djeshme, para mendoni çfarë skandali. Dënohen me kusht ata të cilët tha besa tentuan të prishin, bëjnë grushtet, rendin kushtetues. Të vrasin, të janë, domethënë, tani shumë shpejt kjo punë do të dalë në ميدan edhe më tutje. Klasifikimi, a do tjetë terorizm, është e puna se çka është terorizmi sot, po terorizmi nuk ka një definicion tjetër, po se përdorimin e dhunës për çështje politike. Pa dhunë, atë mbrëmje me motive politike në formë të organizuar, për të tremur, terorizmi e ka definicionin e vetë se përdorën dhunë për tremur qytetarë, për tremur, do më thënë, ata që nuk janë me ty, edhe ajo ndodhi atë natë, ashtu që është e çështje e kohës kur do të ketë një klasifikim edhe të tillë. Dhe fundi fundit nuk mund të lirohen ata të cilët bën tentim për vrasje. Do të thënë, jo që u dhunuan institucionet, ajo një anë është, jo që u thien xhamat, është edhe mobilja, po tentuan të vrasin deputet, të cilët ishin në një procedurë të marrjes së pushtetit, të ndalin transferin e pushtetit. Dhe thjesht, çka bëni sot gjykata? I ftoi gjithë 2 milion qytetar, tha kur doni mund të hini në parlament, ti rrifni deputetët sa va ka qejfi, ti përgjakni shumë mirë, edhe ne ju dënojmë vetëm me kusht. Kjo ishte porosia e sotshme. Dhe mendoj se kjo duhet ndryshuar dhe unë pres, dëshiroj se përndryshe nuk bëhet vend i mirë për të jetuar Maqedonia. Po kuptoj absolutisht. Visat. Fazikisht një koment fundit nga ana ime, do kishte qenë shumë keq nëse këto raste nuk procesuohen nga gjykatat edhe ngjiren gjithmonë në nivelin e dyshimeve, ose mos dash Zotit ke dhënë një amnesti politike për të gjitha këto keqbërje, të cilat unë do kisha pas qejf të shef të shof prapa grillave, për shkak se nuk duhet të përsëritet më keq menaxhimi dhe ky lloj veprimi ose menaxhimi institucionet politike Maqedoni, ose korrupsioni kaq i skajshëm. Kjo e para, dhe me thënë se të gjitha syte bashkësit nërkomtarja në tenet tani për të parë se a kemi kapacitet për t'i procesu këto njëjarje, mi po edhe përshkak të replikimit ose të involvimit të stories rajonale. Në qovë se Maqedoni përfundon që mos dënohen këto dhe keqëbërës, atër imaginoni që është mesajji që ne u dërgojmë regjien dhe autokratike në Balkanin përëndimor, qoftë në Shqipëri, qoftë në Serbi, qoftë vendet tjera. Moskini me rak, vidhni, keshpërdorin, se do ketë pasta një fund një prokurori special, që si kurse do ngrej raste dhe banë fund mund përfundoj me një amnesti politike që mund të amerë. Pandaj mendoj që në qoftë se këto do ngelin në nivel të dyshimit, ose edhe njëtem, mos dash zoti amnestis politike, atër do kështë qenë mesajji më i keqë mund të jepet këti shteti që mund t'jepet Balkanit përëndimor. Unë them që duat t'i shofë këto persona prapa grillave që kur kylloj model, menaxhimi ose veprimi mos përsëritet ma, sepse kjo ka qenë krim në vetë vete. Dhe unë mendoj se çdo krim i arshëm do kështë qenë fatal për këtë shtetë kaq të brisht politikisht. Mi, para se dalim të pjesa 2 të misionet për çështjen politike, sepse më bën me dhjetë nga regjia që kemi nga Reqica, vogël, kemi zhvillime të fundit pas mbledhjes së kryesisë atje, dhe kolegët, po ka, në Telekom po duket që ka një defekt shumë i madh, se s'po arrim të lidhemi me kolegët tanë atje. Dhe tani, çështja e dytë që duhet të pyes para se të bëhet deklarata që të kalojmë, është se si të amnistojmë, apo të presim të amnistojmë
të dyshuarit në këtë rast, apo të dënuarit me kursin në këtë rast, të cilët nuk i kanë ra pishmën se që kanë bo. Shumë popullor që po e thëmë pa hi në terminologi, nuk i kanë ra pishmën se që kanë bo. Ne dhe ishim sët në mas të këprotestu, që i dushin së shbo kur gjoa, dhe në pak të nëshkjo që ka meritua. Kuptoni, kena bo rolin edhe të prokurorit dhe gjykatësit e të policit me kuptu sa më hati ish këtë punë. Amnesti nuk mund të ketë, në qoftë se vërte dëshirohet që të ketë reforma. Do me thënë, nuk mund të amnistohet ky lloj kriminalitetit, përshkak se me këtë jepet vis që gjdo forme kriminalitetit të bëhet pa asë një problem, përshkak se në fund dhe të pasoj amnestia. Po që përstaron e vitin e kalun patën presidentin që amnistoj. Ashtu, pasë saj, kishim një proces me të cilin ajo amnesti u këthy e prapë. E kuptoni. Edhe tani, më jo rasisht Ivanov, kër e dha mandatin, me njerë të njëtë ndit ishte në interviste dhe tha, duhet të ketë pajtim, duhet të amnistohen, njerëzit kanë qenë shumë të zemëruar ditën kër i kanë bësulmet në parlament, duhet ajo të tejkalohet, e kështu me ratë. Nuk është kjo loj, edhe nuk bohen këshu punët, hajde tash nuk vlenë, fillojnë prej fillimit. Mënyra më e mirë për të filluar reforma është për mes dënimit të veprave penale që kanë ndodhur dhe për mes vendosje sa saj logaridhënjës dhe përgjëtsis me cilin e filluar në misioni. Për logo kuptojnë? Për ndryshe, do me thënë, nuk ka asgjë kuptim dhe është shumë keqë për shkak se gjithë shka që nuk dënohet në mënyrë adekuate, paraqitet shumë shpejt dhe në forma shumë më të rënda. Kështu, jo vetëm tek ne, po edhe në botë kështu ndodhen. Në kur ka ndodhur lufta e parë botërore, askush s'ka mbajtur përgjegjësi për atë, kanë gjetur kështu mënyra juridike se si ta anashkalojnë atë që deri atëherë njerëzimi e ka njohur si lufta më e madhe, dhe vetëm pas disa vitesh, pas 10 vitesh dikundi, kemi luftën e dytë botërore shumë më të përgjakshme, pas të cilës më nuk kanë lujt njerëzit edhe kanë bërë procesin e Nürnbergut, drejtësi fitimtarësh, jo fitimtarësh, e kanë vendosur një lloj të përgjegjësisë aty. Çfarë ndodhen tek ne? Nuk është hera e parë që ndodhin vepra të tilla. Këto vepra të mos harojmë se nuk janë gjëra që ndodhen spontanisht. Populli u zemrua, hyri në parlament dhe bëri disa dëme. Nuk është ashtu. Ishte proces mirë i organizuar dhe i nxitur shumë kohë më parë. Me retorik nxitëse, do me thënë e cila thëriste në dhunë, thëriste në ndasi mes populatës dhe thëriste në urejtjen dhe retnike, që e pam të bëhet në gjatë kose kampanjës politike të VMRO dhe PMNS, dhe pastaj pasi nuk arriti të formohet koalicioni me BDI-n, vazhdoj kjo forme thirjes në dhunë, nga vetë lideri VMRO dhe PMNS, por edhe nga Ivanov, edhe nga personat të tjerë, dhe me thënë, nxitësht e populli që përmes protestave të videri të kjo ditë. Po ashtu, nga të gjitha materiale që janë publikuar dheri tani, shumë mirë është përcaktu se ajo nuk ka qenë asgjë spontane, se njerëzit kanë ditur shumë mirë se çfarë duhet të bëjnë, ku duhet të bëjnë dhe ndaj kujt duhet të bëjnë. Dhe këtë e pam, do me thënë, rolin e deputetve të VMRO-s që i kanë hapur dyert, rolin e deputetve që i kanë udhëzuar njerëzit. E kështu me ratë krejtat proces që në tani e pam, do me thënë, se si ka ndodhur, dhe ajo është një form e kriminalitetit të organizuar, ku se cili duhet të bartë pjesën e vetë të përgjegjësisë. Amnestimi tilë nuk vjen për para sysh, përshkak se tjeshtë nuk ka sistem juridik në atë kohë që mund... Po thënë juve që presidentit dyshoni, nuk besoni që presidenti mund t'i amnistoj para se të bëjë qeveria? Nuk, ai të donte t'i amnistoj do të mundeshte ta bëj këtë, me vetë faktin që... Juridikisht ka të drejtën dhe mund t'a bëjë atë. Si them, reteroj në qëndrimin e vetë dhe faktikisht të thiri parlamentin që me konsenzus të sjell një ligjë për amnesti, përshkak se tha une nuk kam mundësi që të bëj një gjë të tillaj. Nëse do mund t'a bëj me faljen se e bëri. Vitin e kaluar, e pam se çfarë ndodhi, unë nuk besoj se do t'i futet përsëri të njëjtës punë, ndoshta edhe mund t'i shkojë mendja që ta përsëris, mirë po unë nuk mendoj se qytetarët do t'jenë të gatshëm që këtë gjë ta lejojnë, edhe absolutisht mendoj që në qoftë se një gjë e tillë ndodh, dhe pushteti i ri, qeverisja e re një gjë të tillë e pranon, kjo gjë do t'jetë fundi që para se të filloj një qeveri e tilë. Nuk mund një qeveri e re dhe forme re e qeverisjes të ngrihet në mënyrën e njëjtë të funksionimit të deritanishëm. Do me thënë, amnesia nuk vjen parasysh tjetë, dhe gjithkush duhet të bartë përgjegjësinë për fajin e bërë, dhe atë jo vetëm këta që sot i shohim të dënohen me kushtësi kryerësit e direkt të atyre veprave, për mbi të gjitha organizatorët e atyre protestave që bënd të dhunë shume,
po ashtu edhe urdhërdhënësit dhe inspiruesit e krejt atyre ngjarjeve, në kuadër të kodit penal dhe të drejtës penale, ka form të veçan të përgjëtsis për se cilin, për bashkryërsin, për bashkëpuntorin, për nëzitsin, për atë që ka ndihmuar, për atë që ka bërë të mundur krejt atë që të ndodhë, dhe se cili thjesht vetëm ligjit duhet të respektohet dhe duhet të zbatohet, nuk ka asë gjë tjetër. Amnisti? Vetëm amnistia dhe mbyllim. Jo, jo për amnistin, në gjopë se më lejohet për një retrospektiv politike. Unë sot, për shembul, sot në rezultati vendimit të gjykatës për dënim me kusht, kam pritë për shembul që të ketë një unifikim të faktori shqiptarë, Besës, Levizjes edhe BDI-s, të dënojnë këtë loj vendimi që ka gjykata, sepse atje në thamë që sundimi legjit është mbi etnike, është e drejtë univerzale, e thamë edhe nuk kanë të përsëritëm, mirë po atje u dhënu një person i cili është pjesë e proceseve vendimarse edhe është prefajsus i kombit. Shqiptarët në kalua janë dhënuar në format të ndryshme, duke fillu nga Bit Pazaj, deri në Struk, gjdo fshat, gjdo qytet janë dhënuar njërzit. Për kjo është e fundi që u dhënu deputetin, për më tepër që ky person është kryetari i partisë politike. Ne nuk e dinim a ka, për 24 ore a jeton akoma Zjadin Sele. Edhe sot, gjithë shka që mund të jepshim ne është një mesazh inkurajimi, që ne jemi mrapa ati. Dhe neve patëm zotin Taravan, për hirë të opinion. Jo, unë them unifikim, nuk është unifikimi, Fatmir, vetëm i ndarjes resoreve, edhe i negociatave. Së po thëmë që s'kit drejt, po. Jo, jo, unë tani them vetëm ti, po, unë them vetëm mendimin tim që sot kam prit për shemë që Besa, Alianca, edhe BDI-a të qëndrojnë fort, të bëjnë të jenë zëri unik, që të dënojnë këtë levendim që ka marrë gjykata, mundohen të akthejnë mbrapsht procesin, kuptimin që të reshikohet edhe njerë këtë vendimi gjykatave. Në qofë se kemi tregu të uniteti, kur kemi folër për pismajnë qeveri, u me ndërë se për më te për duhet të tregujmë tani këtë unitet, kur ne jemi shumë fragil, në kuptimin e asaj, që shqiptarët, po, brisht, që sa erë duhet këtë një loj viktime, atje janë shqiptarët, aqë për tepër që u dhënu një deputet kryetari i partisë politike. Edhe, sinqerisht, nuk e kuptoj pse nuk ka një loj reakcioni nga partisë politike shqiptarët. Shpesoj që ditë të arshme, personat të më demantojnë, të unifikojnë qëndrimet, e të darin të pak të minjë loj... Shpresoj edhe unë të demantojnë. Edhe unë shpresoj të demantojnë. Zëtë Shqeman, para, e përmendje më bërë për një, po e këthejnë atë e këpytja e fundit për gjithësorin. Amnisti, besoni që mund të aluaj loj në fund presidenti, dhe ti bëjt të lashet, si që të profesoresha, se po e bërë amnistin para se të mërë qeveria, dhe më do këtë në brapsh dë shkaj. Këtë qeveri, këtë në brapsh dë mund të shkaj. Fatmir, dhe më thanë, ne jemi pak ma mirë njohës të situatës e cila kaloj, ose kaluam 6 muajt e fundit. Një prej kërkesave kryesore për transferin e but të pushtetit, kusht dhe kërkes, nga anë e vëmërot dë pëmënes, ka qenë amnistia. Ata kanë kërkuar dhe kanë tentuar të kryojnë kushte, rrethana, maksimalisht që të bëhet një gjë e tillë. Unë ka biseduar me shumë njerës gjatë kësaj periudhe dhe kam thënë se në qofse, për se i dhe publikisht, në qofse tenton dikush nga majoranca e re politike, parlamentare, të hinë në negociata për një amnesti të tipit të vitit 2001, në bas nesër do të ketë dhasho papë, Vëmëron dhe Nikola Gruevskin prapë në pushtet. Më thonë, jo që do të bënë krim, keqë përdorim maksimal, do të humë besimin të qyjetarët, nuk do të marë bile-bile dhe deputet në zjetët e arshme, por Vëmëron dhe Nikola Gruevskin do të keqë shumë shpejt prapë në pushtet. Andaj, nuk është çështje amnesis, është çështje se ata njerës të cilët kanë bërë keqë përdorimet vitet e kaluara, dhe kjo e fundit e 27-it ishte kulmi i gjithë një seance të gjatë të kështë përdorime, duhet përgjigjur para ligjeve dhe para gjyqit. Dhe me këtë do të mbaron një epoke zymë të erët e pushtet mbajtjes me shantazhime, me kërcënime, me vjedhje, me hajni dhe me përdorimin e gjithë formave të para dhe të pa para, jo në Maqedoni, po edhe jashtë Maqedonis, se si një parti politike dhe një elit politike arrin të mbahet në pushtet. Ishte mire mrekullit, i themi e Zotit, ose si do të dëkush të publikoje, ose të amendoje, le të komentoje, që
bisedat e përgjuara, të cilat ata vet i kishin përgjuar për ta kontroluar strukturën brenda VMRO dhe PMNE-s dhe brenda qeverisë të tyre, arritën të dali në shesh në Mejdan dhe qytetarët të njoftohen me një bisedë të tillë të keqpërdorimit. Ajo ishte zanafila e prishjes së asaj piramide. Dhe unë mendoj se gjykimi dhe një verdikt gjyqësor i gjithë atyre keqpërdorimeve do të jetë një epokë mbarimit të një periudhe të keqe të keq menaxhimit. 27-i ka filluar dhe unë dëshiroj jo me shumë shpejtësi besa të mbaron këtë proces. Nëse dëshirojmë ne shumë shpejt të dënohen, unë frigohem se ata pikërisht ata të cilët mendojnë të kalojnë shumë lehet, do të duan shumë shpejt edhe të mbaron këto procese gjyqësore. Unë dëshiroj që të zgjatje pak kjo, që të kthjellohet dhe të pak të filloj reformimi mbrenda gjyqësorit dhe ata të cilët qoftë nga jashtë sulmuan parlamentin dhe pastaj edhe deputetët, qoftë nga mbrenda deputetët, mos harrojmë, i pam incizimet, se si hapen dyrt, nuk do të hapeshin, në qoftë se nuk shkonin deputetët vetë të ngrenin ato shullet e derës, bashkë me ndimën e atyre një pjesë të sigurimit të mbrendshëm. Dhe, mos harrojmë diçka, gjitha jo ka pas një komandë. Ka mënyrë se si do të gjurmohet dhe do të dëshmohet. Gjitha jo ka qenë mire planifikuar dhe mire komanduar. Ka qenë mire komanduar starti i sulmit, fillimi i sulmit parlament dhe mbarimi ose tërheqja në fund nga parlamenti. Dhe mos harrojmë, prap ka pas një komand e uzurpimit të zyres kryetarit të rritë parlamentit, të Lexha Ferit, dhe tërheqja për të nesërme. Më të nuk ishtë asë gjë spontane. Kjo është punë e prokurorisë, e cila duhet mirë hetuar, mirë analizuar, dëshmuar, dhe gjithat atë cilat kanë gabuar, duhet marrin vendimin dhe dënimin e merituar. Kur bëjt kjo paralelja me amnestin e vitit 2002 edhe tani, është me të vërtet e pa kuptim, përshkak se janë dy gjëra shumë të ndryshme. Në vitin 2001 ne kishim konflikt armatosur për arsyet të caktuara që u bëdu me thëmë si reagim ndaj kushtetutës dhe për përparimin e të drejtave të caktuara të një entiteti të diskriminuar në aspektin kushtetutës, e kështu me radhë kjo ishte një konflikt i një natyre tjetër. Dhe gjithkund në bot, kur ka konfliktet të tila të armatosura, pastaj pason një marveshje, si që kishim marveshje në Ohrit, që përfshin në vete amnestin në mënyrë që të ketë pajtim mes komuniteteve pastaj. Por kjo nuk mund të tërhiqet paralel, nuk ka amnesti kërkum në botën e zhvilluar demokratike, nuk ka amnesti për korupcion, nuk ka amnesti për keshpërdorim të pushtetit, nuk ka amnesti për sulm terrorist direkt ndaj parlamentit dhe për njësër krime shtjera për të cilat akuzohen këto persona. Që është e pa mundur që të bëhet një paralele e tillë, sepse janë dy realitete krejtësisht të kundërta, edhe shumë shpesh keqpërdoret kjo gjë, do me thënë, nga shumë subjekte, të cilët thonë që çfarë u bë që patëm amnesti në 2002, po ka qenë situatë krejtësisht tjetër, dhe kjo nuk mund të ndodhë, do me thënë, është diçka e pa kapshme për botën demokratike. Në qoftë se sot amnestoni korupcionin, pse nesër do të dënoni vrasjen? Në qoftë se sot e amnestoni tentimin për vrasje, për shembull, për Ziadin Sela, nesër me çfarë fytyre do të dënoni një tentim vrasje tjetër? Si? Nuk ka, logik nuk ka. E kuptoni, do me thënë edhe prandaj... Po, që se kuptoj? Nuk ka paralele. Pyetja e Enrikut ishte. Situata zhvillohet shumë shpejt, si në film. Do me thënë, shumë ndodhi ka. Nga një anë është negociata... Shumë situata si në film. Për formimin e qeverisë tani dhe partitë politike janë të fokusuar maksimalisht. Mirë po, nuk duhet lejuar që treni të lëvizë me shpejtësinë e këtyre ngjarjeve. Ju kujtohet para një javë 10 ditëve dhe kundë. VMRO-ja 2-3 herë, kryetari i saj, Nikola Gruevski, zyrtar, e thjesht e kërcnuan gjyqësinë se duhet pasur kujdes se këta njerëz të cilët vandalizuan dhe tentuan vrasje të bëjnë në parlament, duhet pasur kujdes mos të gjykohen. Tani, sot dita kaloi, nuk pat dënim nga partitë politike, është natyrshme që LRPDSH-ja, Arben Taravari, ose dikush tjetër, për arsye se bëhet fjale për Ziadin Sela. Mirë po, partitë politike shqiptare në këtë rast, edhe LSDM-ja, duhet të dalën, kanë drejt të japin vlerësim politik, se kështu nuk mund të sjellet gjyqësori, nuk mund të sjellet gjykata, se s'ka ndodhur asgjë, se ka ndodhur një, se me vesat o kanë gjuajtur parlamentit dhe asgjë tjetër nuk ka marrë.
Ashtu që mendoj se për pos obligimeve të cilët i kanë, në montimin e qeverisë së re, duhet pasur kujdes edhe në këtë zhvillim që ndodhe, për arsye se qytetarët me drejt kanë drejt edhe interesat e tyre të shohin. Tani interesat e politikanëve janë tavolinë. Kush do të bëhet ministër, kush do të bëhet zëvendësministër ose zëvendëskryeministër, çfarë resori. Mirë po, ata janë tani më tepër interesi vetë partive politike. Qytetarët presën drejtësi. Dhe drejtësia të funksionojë dhe mendoj këtu nuk duhet harruar partitë politike dhe nuk duhet defokusuar vëmendja nga kjo situatë. Me prap do ekonomist, jo me që jam ekonomist do të dal pak te kjo pjesa ekonomike. Përveç përgjegjësisë juridike, unë mendoj se në mënyrë paralele duhet të jetë edhe ngrirja e aseteve dhe edhe kthimi i parave, të cilat sipas disa think tank e organizatave shkon deri në 5 miliardë euro. Dhe mund duke të logikshme, shumica e tyre pareve janë eksportuar jashtë në format të ndryshme, shumica edhe ka një pjesë që ka në ardhur këtu menda si investime të uaja me pasaporta të njerëzve të cilat janë të afërt me këto lloj. Unë mendoj se kjo qeveri duhet të asiguroj qytetarit vetë dhe këtimin e pareve të cilat janë vjedhura në mënyrë pa drejtë. I kanë varafush qytetarin e Maqedonisë, pe i kanë largu nga vendi, ky person ka emigru pas e një perspektivë, dhe këto parat, paktën ato që mund të merren që kanë lënë të një lloj tragu, mund të kthehen mbrapsht sepse procesi mund të kishte qenë i përmbyllur në mënyrë plotësuese. Mirë, ndjekim tani deklaratën nga kolegët tanë që dërguan nga Reçica, nuk e kam dëgjuar, nuk e di teknikisht, po është gati kërkoj ndjesë nëse për shkak mund të kemi të lasht ndjekim, është zonja Teut Arife, nënkryetare e BDI-s që ka dhënë deklaratë pas takimit me zotin Alameti dhe me anëtarët e tjerë të kryesisë, dhe do shohim bashkë. Zgarifi, pa sigurisht që për ato çështjen e resorëve do t'i drejtohemi kryetarit. Ju personalisht, a jeni e gatshme që të pranoni çdo post në qeverinë e ardhshme? Nëse kërkon prej jush këtë zotëria Ameti. Normalisht që unë edhe e kam thënë se dëshira ime, do me thënë, më e madhe, është që punët e filluara, do me thënë, t'i përfundoj normalisht në tetor, për shkak se sfidat me cilat takohem çdo ditë janë jashtëzakonisht të mëdha, dhe ajo është dëshira ime më e madhe. Ndërkohë që normalisht, varësisht prej asaj se cilat do t'jenë prioritetet, mënyrat që do t'i vendosë edhe kryesia e partisë, po edhe kryetari do jenë sigurisht detyret për cilat do angazhohemi të gjithë. Mund ta kuptojmë këtë se dëshironi të garoni edhe një mandat për tetovën? Absolutisht po, këtë e kam thënë, do me thënë shumë herë, tetova ka qenë për mu ndoshta para 4 vjetëve një sfidë jashtëzakonisht e madhe në kuptimin lokal, pa marrë parasysh profilit tim të kalum, mi po absolutisht ka qenë kënaqësi e madhe çdo ditë që të punohet për qytetarët e mi. Kjo është dëshira ime, ndërkohë që përsa i përket çka është interes dhe kombinim partijak, për atë sigurisht do duhet edhe ndonjë ditë derisa që të shikohet se cila është më e mira për vendin dhe njëkohësisht më e mira edhe për partinë. Sot e kanë ardhur disa funksionarë BDI-s në seli, ka konsultime brenda organeve të partisë për jetën e... Po, gjithmonë kur ka pasur situata të formimit të qeverisë, është bërë konsultim më i gjerë për të arritur deri në kryesin qendrore, kjo ka qenë mënyra e punës e jona, e kryesisë, e antarëve të kryesisë, e kështu me radhë. Dhe besoj që këto konsultime sigurisht që do të vazhdojnë edhe për të marrë mendime, po jo vetëm me antarët e partisë, por edhe mendime më të gjerë. Edhe një pyetje shkulta, sa është presion se ajo se zotri Zaev duhet të shkojë nesër në Bruksel dhe ndoshta të ofroj program qeveritar? Nëse e kam informatën si duhet, do me thënë ai atje është i ftuar edhe si mandatar, do me thënë nuk është e thënë me çdo kusht që të shkoj si kryeministër, pa sigurisht që ai ka një program për të cilin ne i kemi përfunduar bisedimet dhe mendojmë që është program me të cilin ai mund që të paraqitet atje, dhe është gjë shumë e mirë që faktikisht sa më shpejt të bëhet parafrimi drejt Brukselit, drejt Washingtonit, që është nevojë jetike e shtetit tonë edhe e vendit tonë. Me që për programin kanë përfunduar
ku kanë ngelur negociatat deri tani? Normalisht çështja ka të bëjë domethënë një herë me ndarjen e resorëve, me organizimin e resorëve, mandej zgjidhjet personale që gjithmonë është një element kompleks në vetë për çdo parti politike. Po besoj që ajo që është më e rëndësishme është fakti që Bashkimi Demokratik për Integrim ka marrë drejtimin e duhur dhe është drejtimi i formimit të një qeverie progresive, i një qeverie euroatlantike që unë mendoj se është orientime dhe i shqiptarve dhe i qytetarve të këtij vendi. Është biseduar dhe keni vendosur deri më tani për emrat të cilat do të ndalni të më thonë në bisedës. E dëgjuat? Që të katër ditë për pesë më u vendos, a nuk u vendos. Mira, ajo që u falësonte, nga ajo që më tregojnë gazetarët tonë në teren, është se parimisht nuk është ende definitive as për emra, e për parime po, por as për emra dhe as në përbërin e rritë qeveritare, se sa parti politike shqiptare do të përfshijë mbrapa. Tani, poenta dhe dilema që është në opinion, dhe ne dhe ju pjesë opinionit, është të shkot në pushtet me LSDM-n, apo të mbetet në opozit me VMRO. Për kuj është dilema? Në opinion, po thamë. Gjithve edhe imja është, kush ku do mbetet? Unë mendoj se dy nga tre partit politike nuk e kanë këtë dilema. Dhe ata janë për në pushtet, një prej atyre mund të ketë këtë dilema. Të ngele në opozit të pregaditet mirë, ose ma mirë të pregaditet për zgjedhjet arshme lokale, për triumfu në disa komuna, po, ajo e etiketon si ngelje me VMRO në opozit, dhe nga ana tjetër, normal, oferta për pushtet është vështirë të refuzohet. Ashtu që mendoj se aty ka thyrje, Besa e ka thyrjen më të madhe, kurse te PD-ja dhe te LDP mendoj se ato e kanë pozicionin më të qartë. Po, më qartë në raport me Besën? Jo, me LSDM. Gjithmonë është në raport me Besën në këtë rast. Edhe me qeverinë e ardhshme, mendoj se ata mbizotron edhe deklarata e zonjës Teuta Arife, ishte se ata kanë sjell vendim dhe janë në rrugë të duhur për qeverinë e ardhshme reformuese, pro-europiane, dhe ajo do në thote se ata kanë marrë vendim për qeverisje. Tani është e zgjedhja personale, kush do tjetë minister, zavendës kryeministër e tjerë dhe ndarja e resorve, për cilën unë shpresoj që gjenë fund javës, mos e vazhdojnë ma tepër, se do shumë kohë, në 6 muaj kaluan zgjedhjet, shpresoj që gjenë fund javës edhe ajo kapitull të mbaroj dhe javën e arshme të kemi ne qeveri të votuar në parlament. Së pjo bëhet vonë, nuk pjo bëhet vonë politikës, visat? Besa fakt ka diçka të vërtetë se thot gjithmonë kur është ndarje pushtetit, gjithmonë flasim për ministri edhe kuptimin e kësajt, më thanë nuk duan të jenë pjesë e qeverisjes, kanë treguar një menquri ose një maturi që ndoshta nuk duan të jenë gjithmonë ku ka benefite, mi po nga anë tjetër, për mendimin tem bëjnë shumë gabime sepse rezultat, mos majës pjesë në qeveri, sepse rezultat i krimit të tyre ka qenë keq qeverisja, keq menaxhimi i institucioneve nga vetë BDI-a. Ato janë produkt i keq qeverisjes së BDI-së. Tani, në një moment kur popull u ka dhanë mandat, u ka dhanë verdik, u ka dhanë vot, të tregojnë që duhet marrë një përgjegjësi, kohë më e mirë se kjo për të marrë përgjegjësi dhe për qenë pjesë institucioneve nuk ka. Maqedonia sot është në utkyqin në çdo lloj forme, ne folëm për gjyqësorin, po këtu nuk bëjmë përjashtime edhe ekonomia, edhe arsimi cilësor, e kështu me radhë dhe të gjithë po e tjera. Ju nuk mund të thonjë që dëgjoj unë krijova në bazë të kësaj premise, që unë të ndryshoj keqëmërisjen, unë do i fusë për pagrila e këtë gjithë persona që janë keqëpërdorus, e të anjë them, ama dëgjoj unë e kam plane partijake ma fagjata, edhe kur do bie plotësisht BDI-a, atëherë do mundohem të futem në pushtet. Unë mendoj se sot, përveç se interesi partijak është interesi edhe kombëtar, të gjithë partitë politike shqiptare duhet të jenë partner i LSDM-s, edhe të mundohen të japin zgjidhje, të jenë pjesë përbëse e proceseve dhe reformuese që do të ketë qeverinë. Për Besën akoma më tepër signifikative është që nuk duhet t'ia lënë BDI-s procesuimin e këtyre personave të cilat e kanë keqë përdorë pushtetin, kanë bërë korupcion e kështu me radhë. Nuk mund të thonë ju dëgjoj unë s'mund të marr pjesë me BDI-n sepse ato janë të këqit dhe ne jemi të mirët dhe ne do presim kohë më të mirë. Kohë më e mirë se kjo për të marrë përgjegjësi. Nuk është vetëm ndarja
beneficionin ndarjes ministrive ajo të cilat synojnë partitë politike, po dhe ndarje e përgjegjësisë. Ndarje e përgjegjësisë të njeriu i mirë shifet në kohë krizash. Edhe mendoj se duhet të jetë pjesë e këtij procesi, duhet të marrë përgjegjësi edhe pastaj të mund të shkohet në zgjedhje e të garojë në mënyrë në kohë të paqë, në kohë të mirëqenies të garojë me çdo subjekt politik. Do të kuptoj, do një të replikon një atje? Jo, të replikoj vetëm të ashtë. Ok. Më falë, profesorish, shkurtim. Korrigjues i pushtetit, normal, standard, është që të jesh në opozit dhe të ndjekish gabimet. Edhe të korrigjosh pushtetin në përmjet formave që i ke si parti opozitare. Por, në këtë rast... Edhe medjat e korrigjojnë pushtetin. Në këtë rast, me dojë se besa duhet tjese pjesë e procesit në pushtet. Për arsye se instrument më të mirë të korrigjojsh pushtetin është edhe më mirë kur jem brenda. Për arsye se nuk do të lejojsh atje ku marin vendimet, qoftë në qeveri, qoftë në parlament, që të miren gabime të shtrembura ose gabime të devijuara. Mendoj se këtu besa duhet mirë të bëj matematikat e veta, analizimet e veta, jo të mendon, ata e kanë prioritet normal zgjedhjet e ardhshme lokale, por mendoj se do të kanë mënyrë të përdëftohen se janë të përkushtuar dhe sa janë të përkushtuar edhe mbrenda duke qenë pjesë e pushtetit. Që mos të lënë qeverisjen eventualisht të arshme të LSDM-s, BDI-s dhe LRPD-sh-s të bëj gabime të cilët ata nga opozita nuk do të kishin pasur mundësi të korrigjojnë. Për arsye se kur je në opozit mund të bash preskonferenca, mund të korrigjojsh, po nuk ke vendimarje. Shansën për vendimarje kanë të jenë pjesë pushtetin brenda, brenda në qeveri, të utheqin do një digaster me rëndësi, veçanërisht për vendimin e ligjit dhe drejtësisë këtu në vend, dhe normal, kur je pjesë e pushtetit me 67 deputet, vendimarjet lirën me marveshje dhe me konsenzus. E profesor Eksa ka fjallën. Okej, unë diçka nuk e kam qartë me thënë këtë mënyrën se si mendojnë partijë politike veçanërisht ato shqiptare, veçanërisht pas këtyre zgjedhjeve dhe me këtë rezultat zgjedhor. Ndajmë të njëjtin mendim. Po. Asunë se kam qartë. Unë, sa e di, njerëzit dalin në zgjedhje që të fitojnë vota dhe të bëjmë pjesë e qeverisë. As kur s'ka li vota me qëndru në opozitë? Po. I kom vetë gjithë liderët në të studio, i kom në kush ka kërku, as njerë nësë më ka thonë po. Edhe as njerë nuk ka pas një hezitim ka që madhë për të hy dikush në qeveritë. Me thënë, as është më pak një subjekt i cili tani është krijuar edhe normal që duhet këtë ambicien për të qenë pjesë e pushtetit ekzekutiv. E dyta gjë, ne kemi një shumicë parlamentare të deklaruar me 67 vota, me 67 mandate deputetësh, e cila nuk votoj një zëri me 27 prill. Nuk e votoj një zëri me 27 prill, që po ashtu është mendoj një lëshim shumë i madhë, për shkak se kjo shumicë parlamentare duhet jetë shumë e konsoliduar në të gjitha hapat që ndërmeren, se kjo nuk do tjetë në një qeverisje e letë. Në qoftë se ka një shumicë tillë parlamentare, unë nuk besoj që një qeverisje e pakicës, qofta jo një shumicë me 61 vota mund të funksionoj, jo se nuk mund të funksionoj, mirë po tjetër është për krahja kure ka me 67 deputet, tjetër është me 61, dhe normal se është shumë e brisht në qoftë se është me 61 vota. Duke u nisur prej asaj se sa detyra të rënda dhe sa të rëndësishme do t'i ketë kjo qeveri që gjithse themi se do t'jetë reformuese, duke pas parasysh se ekziston një deklarim i shumicës parlamentare për 67 deputetve që thonë se do t'jen pjesë e këtyre ndryshimeve, atërë nuk e kuptoj do me thënë mos marjen e përgjegjësisë për mes hyrjes në pushtet ekzekutiv, dhe më vjen keq të them mirë po mua më duket shumë si kalkulim politik i cili nuk e ka kohën. Do me thënë, nuk është kjo mënyra se si ndërtohet, do me thënë, fuqia e partijës politike në të ardhmen. Kjo është koha kur vendoset a do tjetë kjo shtetë ose nuk do tjetë në të ardhmen. Kemi punë shumë të mëdha si shtetë, do me thënë, gjitha to që i përmendëm për para vlejnë edhe këtu, si do të bëhet ai proces i reformimit në qoftë se gjithë shumica parlamentare nuk është pjesa atyre reformave. Edhe ashtu bëhet fjalë për një shumicë të ngushtë parlamentare me 67 votat e cila nuk do të arritë të bëj shumë gjëra, përshkak se nuk e ka 2/3 një shumicë të kualifikuar nuk e ka. Mi po me gjitha te, duhet ajo që presë është të pak të një deklarim i mirë fillt konstruktiv se me të vërtet
të gjithë këta pjesëtarë të kësaj shumice parlamentare janë të me të vërtetë të dedikuar dhe të vendosur që të jenë pjesë e reformave. Në qoftë se bëjnë kalkulime për të ardhmen, më falni, ma nuk jam e bindur se vërtet dëshirojnë reforma, ndoshta dëshirojnë mënyrën më të mirë për të ardhur në pushtet më të fuqishëm e kështu me radhë. Nuk besoj se është koha për kalkulime të tilla. Thjesht nuk mund t'ja ofroj luksin askush në këtë kohë që të jetë neutral, të jetë opozit në qeveri, pozit në parlament, ose diçka tjetër, do me thënë, nuk ka kohë për kalkulime të tilla, duhen bërë ndryshime të qarta dhe duhet qarta zi të tregohet qëndrimi për atë se si duhet të duket Maqedonia në të ardhmen. Disat. Ne thamë para që është rast shumë i mirë në nivel kombëtar, do me thënë, si kom të jemi anë blok të uniformi qëndrimet tona, kërshi i lesë dhe mësë, lesë dhe mëja është partia më e madhe, mi po gjithë parti shqiptare do këshim patur më tepër, do me thënë, fuqi veprimi në një qeverisë të tillë. E dyta është, në qoftë se Besa është kriju me këtë premisën që të gjohë unë do dalë në skemë për shkak se është bërë keqë përdorimi, majë mirë se të keqë pjesë e proceseve, duke e kontrolu gjithë të sistem që i kalë bërë nga mrenda dhe duke dhe në zgjidhje nuk ka. Kjo është interesi komta, interesi partijak tani, në qoftë se Besa e shef, përse i me njëse s'ka logikë mos pjesmarja në pushtet, sepse dy gjëra dhe them, qëfar në qofë se nesër Maqedonia me vendim politik futet në NATO edhe i jepet data e antarësimit në Bashkimin Evropian. Ta një qofë se ju ngjenin në opozit, nuk është një lojë sa votojsh pro reformave dhe të jesh pjesë institucioneve. Të gjithë kartën, këtë kartë blanshë që e ka, e merë BDI-a dhe një partit tjetër. Më dhe një e leni kaq kapital të matë politikë, që ta përfiton a i parti politike të cien dhe i gjej e këni kritikuar. Dhe e dyta, në zjedhjet lokale, që ato thonë që do kenë shumë sukses të madhë, nesër do dije që Tetova dhe Gostivari në radhën e dytë varen nga votat të Maqedonasve. Në qofë se ju do rini jashtë, atër jipni një loj amnestimi, lësë dëmës, të bëj marveshje politike me oponentit të juaj, për shembull që të përkra një i tjetër në atje ku ka deficiencë votash. Do vi koha në base që mos fitën asë edhe një komunë urbane e të perceptohen si parti e vogël. Dhe pas ta ingriqja nga parti e vogël në partit madhë do jetë absolutisht e të mërshme. Edhe në qofë se votusit të futën në atë sistemin e partiz vogël, do të kesh te masët vështi që ringrit është për sëri. Pa dhe dhe më ke 5 deputet, ke grupë parlamentar, tani është koha të bosh pjesë e proceseve. Edhe përgjëtsin. Të tre të thatë të një të njëfë. Është e më falë, edhe dhe qka, është e shumë më rëndësi. është e shumë më rëndësi të jenë pjesë e procesit Besa, për asyje se zgjedhja arshme lokale do të ketë koalicione. Mos harrojmë, në qofë se kemi një koalicion mes LSDM-s, LRPD-sh-s dhe BDI-s në pushtetin qendror, pa Besën, ata do të koalicionë edhe në zgjedhjet e arshme lokale. I përmendët qytetet e mëdha, mos harrojmë edhe Çajirin. Mos harrojmë edhe Çajirin. Çajiri do të thonë, shumë do të varet njësoj nga votuesit e LSDM-s. Pse? Votues LSDM-ja nuk ka vetëm Maqedon. Ne harrojmë se para 6 muajve patë shumë shqiptar. Ne harrojmë se LSDM-ja ka një rating të shqiptarë dhe për krasë dhe votues të cilët janë të gatshëm të votojnë nesër për atë që do të preferon LSDM-ja. Do flasë me një rast tjetër. Dhe mos harrojmë, ka shansa të mëdhaja, kanë partitë politike shqiptare në marveshje, në koalicion me LSDM-n, të fitojnë komunët të cilët asë njëherë nuk këshin fituar djerë tani, partitë politike shqiptare. Është Mavrova Rostusha, është Qendra Zhupës, është Dolneni e cilë e ofitua një cikël zgjedhor, po unë pastaj për së dyti, në dhe janë komuna plus minimum 3 komunat të reja, të cilët mund të ofitohen me një bashkëparaqitje. Me janë kajtë zënës këshikë këto partitë politike shqiptare, që si kuptoj mesajet politike që aje vëtusit, të ma? Finsare, hapi një temë këtjet. Profesoresh, përndirë shumë për kontuaj, që i kushton një opinionit, sigurisht për ditër më shumë rrëthasaj, se nuk kemë vetëm partit ato që mund të tregojnë saksisit që apëndohë, do të pa tjetër e një zaj pavarë. Ju falendroj shumë për kontuaj. Të ndruar shikus, i mbyllim këto klik plus përsonte, nesër, edhe pse thash se nuk do të dëgjojmë vetëm partit politike, nesër do të dëgjojmë për të kuptuar grupet punuse, po visar, se deri ku kanë arrit me formimin e koalicionit dhe a do të përshihen të tri partit politike shqiptare në koalicion me socialdemokratet. Nga ne, nga kjo studio, përsonte, mirëmbrëmje.